Miqtë e mi, ja ku jemi sërish të bashk, tashmë në një tjetër hapësirë, në një tjetër tematik. Do të flasim për librin, siç e kuptuat dhe nga sigla e prezantimit. Besoj që një libër për ju është një hapësirë e këndshme, e cila ndoshta ju hap shumë dritare dhe ju fokuson në shumë plane, sepse sigurisht libri të fut në një botë pafund. Unë do t'ju uroj mirëseardhje dhe do të prezantoj më një herë një mikeshe e cila ne viziton për herë të parë këtu në Rreze Dielli, është një përkthyese Arsida Mezuraj. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit që pranove ftesën tonë. Faleminderit juve. Është një libër që kam në dorë, një libër i ri, i dalë së fundmi në tregun e leximit, i sjellë në botim nga shtëpia botuese Pegi, siç është Telashe Dashuria nga Adel Parks. Ky është një përkthim, le të themi, që ju ka ulur pak me këmbë në tokë, duke ju referuar dhe mënyrës se si ju keni punuar deri dje, jeni munduar që të përktheni më tepër në aspektin teknik, dokumentar, filma. Por tashmë jeni ulur, keni marrë ndoshta si relapsin në dorë për të qenë më e qetë dhe për të përkthyer një libër. Jemi dhe në stinën e duhur apo jo, që mund të kemi më tepër kohë për leximin. Çfarë përcjell ky libër, Mesazhe dashuria? Dhe më pas prekim pak edhe autoren Adel Parks. Përcjell shumë dashuri, para së gjithash si vetë titulli. Është një roman i botuar në Korrik të vitit 2013, edhe në Mbretërinë e Madhe, në Bashkuar, në Britaninë e Madhe. Dhe jo çuditërisht edhe këtë vit është botuar në Korrik të vitit, është sillë edhe në Shqipëri. Fiks një vit më pas, le të themi. Po, fiks një vit më pas. Është një roman kryesisht që sugjerohet lexuesve në çadër, në plazh. Kjo sepse përmban një temë jo vetëm dashuri, një temë të zakonshme, si thuash, por e përcjell me tepër dinamik. Nuk është një libër statik, skematik jo as pak, ka një formulë të paparashikueshme, fabula është paparashikueshme, personazhet janë tepër dinamik, ka humor, ka një humor të thellë dhe njëkohësisht edhe të lehtë të këtij libri, sidomos një lloj autoironie nga vetë protagonistja. Kjo e bën që të jetë më tepër sugjeruar gjatë sinës verës, por sinqerisht jo vetëm. Ndoshta kjo dinamik dhe kjo mënyrë, ky stil të shkruari është ai që të mban të mbërthyer deri në faqet e fundit, ndoshta. Mund të jetë një çelës ose një hile e përdorur nga autorja. Po, Adel Parks është një nga shkrimtarët më të shitur, një nga autorët më të shitur në Britaninë e Madhe me rreth 25 milion kopje. Ajo edhe vetë përpëlqen të quhet nga një nga më të shiturat. Një nga çështjet e suksesit të saj është jo vetëm një fabul, por edhe stili i shkruarit është tepër e lehtë për t'u lexuar dhe për t'u ndjekur njëkohësisht. Megjithëse këtu kemi të bëjmë me një hilet autore, sepse edhe aq i thjesht nuk është. Pas parasysh, mënyra e rrëfimit është pak moderniste në llojin e saj. Kemi rrëfimin e katër personazheve kryesore, katër protagonistëve dhe historia tregohet nga sytë e tyre, nga goja e tyre. Kjo bën që është shkruar në vetë parë. Po, është shkruar në vetë parë nga katër protagonistët kryesorë. Kjo bën që jo vetëm të njohim më thellë frikrat e tyre, shpresat, shohim mënyrë më subjektive realitetin që ato jetojnë, por tregojmë dhe më tepër empati me personazhet e këtij libri. Ta kemi më të lehtë identifikohemi me ta. Është një libër që i përshtatet dhe realitetit shqiptar, sa njësohet me lexuesin shqiptar, kjo si tematike dhe ky si çelës i përdorur nga autorja britanike, sepse le të themi që britanikët janë shumë sofistikuar dhe shumë fin në mënyrën e të shkruarit dhe mënyra se si përcillen për lexuesin. Është tepër i arritshëm tek një lexues shqiptar. Në radhë parë do thosha prej disa tema universale, prej temën e dashurisë, por mos gjithë para zgjithësh, protagoniste e këtij romani, kësaj romanci, John Russell, është një e re 35 vjeçare, e cila ka tepër të vështirë të stabilizohet në dashuri, të gjejë atë partnerin e duhur dhe të krijojë atë folinjet në saj. Por është një romantike pa drejtshme, do me thënë, ajo e shet dashurin atë prizmë në vetë, në regullat e vetë, dhe në atë që vendosë shëqëria. Dhe duket sa herë që programohet, se me ashkullin që po delish me ashkullin dur, duket se gabohet. Sa herë që njëri u bën plane, aqë më shumë duket se kur gabon. Do shtë ndonjë herë rastësia. Dhe pikush rastësia, takimi në një avion, pa një pasenxher në sendilin gjitur, e cila duket se ndryshoi rrënjësisht jetën e saj. Kjo ndoshta ju thot njerëzve që mos bëni ai shumë plane apo ose deri diku më shpesh. Fluturoni. Ju në fakt dini të flisni mirë për fluturimin, sepse
keni punuar për një kohë jo të shkurtër pra një kompani ajrore, kështu që e njihni shumë mirë. Duke filluar që nga persona që lexojnë që në sediljet e avionit deri kur zbresin në tokë dhe çfarë përzgjedhin të marrin me vete, çfarë preferojnë sendet më të rëndësishme apo jo, dhe besoj marrin njerëzit libra me vete për të lexuar apo jo. Po marrin tepër libra, më tepër në dyqanet e mellarëve të patatuara në zonën e tranziti, dhe ky është një libër që mund të sugjerohet edhe për fluturim. Shumë i këndshëm. Është një libër që ka mosh i përshtatet në një grup moshe të caktuar, apo është për mund të lexohet nga të gjithë? Mund themi se ka një target grup të caktuar, duke qënë se hyn ato librët roz ose librët e zojzeve, Adel Parks kryesisht lexohet nga femrat dhe një grup mosh e re, ose një meso mosh, meso gra, mund themi. Me gjitha të, gjitha kush lexues që ndjen vetën në afër, që ndjen të tërhequr nga kjo lloj teme, nga kjo lloj stili të shkruarit, normalisht që mund ta gjej vetën. Duke qenë se dashuria është një temë universale, duket sikur është një temë që nuk shter asnjëherë pafund. Sa më shumë individ flasin dhe përjetojnë dashurinë, aq më tepër përvoja të reja duket se marrim nëpërmjet kësaj ndjenje. Nuk e di ju si përkthyesë si e keni ndjerë në faqet e këtij libri të pjesë. Po, e kam dhirë, ka pas një rrisi për mua nga lezimet e tjera të romanceve dashurisë, kjo sepse Adel Parks bën dashurin duke sa e thjesht, ta që ndërlikuar, e që koklavitur ndonjëherë. Kim, mund të them diçka të vogël për lexuesit të këtij librit, natyrisht nuk do të shuaj kur eshtjem, po sigurisht. Te lashë dashuria është një sag, një epik familjare në miniatur, kjo sepse flet për dy breza, flet për dy familje në periudha të ndryshme kohore. Gjërat nisin në Londrën e vitit 80 për t'u katapultuar më vonë në Londrën e vitit 2005 dhe zhvillohen ndërmjet dy qyteteve, Londrës dhe Chicagos. Pra kemi një paralelizëm në këtë zhvillime. Po, paralelizëm dhe fatet duket sikur ndërthuren vazhdimisht me njëra tjetrën. Një Adel Parks kërkon na thotë që në rregull dashuria është ajo forca që mban gjallë, është motori i botës. Po ndonjëherë ka ish të papritura sa a mjafton dashuria? Po, a mjafton vetëm dashuria? Dhe pikërisht në çastin ku duket sikur jetët e tyre tashmë do shkëputen për gjithmonë, ato rilidhen dhe pastaj shkëputen dhe rilidhen sërish, është një fund i paparashikueshëm. Sigurisht ne nuk duam të zbulojmë gjitha detajet për lexuesin, sepse duam që lexuesi të shuajë kuriozitetin vet kur ta marr dhe të përfituroj ndërkohë që e lexon, sepse dhe përfitimi është pjesë personale gjithsecilit prej nesh apo jo. Të flasim çik për autoren, duke qenë se ngjarjet janë shumë të lidhura. Jep Adel Parks shumë nga vetja, nga informacioni që keni si autore? Kryesisht mund themi se Gjoana Rasët, protagonista kryesore, duke se kur merë shumë nga vetë autoria. Ajo studion për gjyllet tërsi, ashtu si vetë autoria, gjenë dashurin, ka gjithu dashurin vonë, ashtu dhe si vetë Adel Parks, dhe i përqen të shkruaj, i përqen mërët me gazetari, stili e saj është deri ku, edhe stili vetë rëfimit Gjoanës, është ashtu si stili rëfimit Adel Parks, është me lulka, i detajuar, i përkëdhelur, Them se deri diku ngjan. Ka njësuar vetë vetën. Ka një moment vetë autores. Është përkthyer në shumë gjuhë, si ka qenë përhapja e këtij libri. Është përkthyer në 20 vende të botës. Është një bestseller, është një libër goxha i shitur. Në fakt bestseller, po ta analizojmë kështu si term, më tepër funksionon për Amerikën, gjë që është shumë e rëndësishme, ti je bestseller në Europë, tregon që ka vërtet vlera. Po. Nuk është vetëm komerc. Jo, nuk është vetëm komerc, edhe vetë Adel Parks nuk heziton të quhet vetën një autore bestseller, duke sikur nuk ka komplekse me këtë pjesë. Me gjitha të më them se Te lashë dashurie nuk ndjek formulën e një libri bestseller në kuptimin e partë fjales. Si që e mësuar. Më komerës të fjales. Kjo mund të kuptohet që nga fabula, nuk është ajo fabula e një Bridget Jones, e një 35 vjeçare, bëqare, e cila ndodhet në udhkryq dhe kur ose humbet gjithçka ose gjen të gjitha. Jo, jeta nuk është kështu. Por më tepër Adel Parks duket se nuk i kushton vetëm rëndësi fabulës ose dashurisë, po edhe atyre marrëdhënieve tjera njerëzore, marrëdhënie familjare. Pra i ndërthur, me sa kuptoj. Po, i ndërthur, ajo mëshon shumë mbi të gjitha raportit prind-fëmi, prindërimi dhe mbi të gjitha faljes. Thotë se falja, si për gjëja të vogla është për të mëdha, është një nga ndjenjat ndoshta më thelpsore të vetëqenies njerëzore.
Dhe ajo që ka është rëndësishme për të qenë paqe me veten me tjerët është të dim të falim, në mënyrë për të bërë përpara, për të ecur përpara. Të prekim pak edhe çështjen e përhapjes në botë, në vende të ndryshme çfarë pritshmëri ka pasur, sepse besoj ju si përkthyese keni marr informacion po, në momentin para se përkthenit. Po, normalisht është përgjithsisht pritur pozitivisht. Kryesisht më duhet perëndimore, është pak e vështirë të pranohet, ose kryesisht në Amerikë, ideja që pse një femër 35 vjeçare, momentin që nuk ka gjetur partnerin e dur, pse duhet ta vuaj, pse duhet ta përjetoj, duke qenë se ka karrierën, ka shumë gjëra të tjera që mund të përfitojë nga jeta. Po. Dhe në Amerikë, në Shtetet Bashkuara është tregojnë pak më skeptik në këtë aspekt, kanë pak më të vështirë ta pranojnë. Duket që Amerika dhe Europa kanë rregulla të tjera. Ndërsa në Europë është krejt tjetër gjë, shumë i prekshëm. Si arritët ju të bindni veten tuaj për të përkthyer një libër? Thon një trajt tjetër e përkthimit ose të ardhjes së gjuhës tek ju. Po, normalisht përkthimi letrar është një përkthim libresk, ndryshe nga përkthimet e tjera që kisha provuar deri në atë kohë, përkthime kryesisht teknike, gjëra të asaj sfere. Fillimisht lexohet libri ose dëgjohet me audio, shikohen review-t në gazeta të ndryshme letrare dhe më tej është sikur e ndjen më tepër. Mjafton paragrafet e parë kur e lexon dhe e ndjen nëse ky libër është për ty për të përkthyer ose jo. Ju e keni lexuar fillimisht në sigurisht në gjuhën angleze. Po, në gjuhën origjinale. E keni shijuar dhe më pas vendosit të ta përktheni si po. Madje pjesën e parë të librit e lexova, pjesën tjetër e dëgjova me audio. Duke qenë se pjesa e dytë e librit ka më tepër dialogje dhe ka pak më tepër dinamik. Të ndihmon shumë sa duhet kjo pjesë. Ta dëgjoja më tepër në dialog në versionin audio. Është gjë pozitive që ky libër është përzgjedhur nga shtëpia botuese Pegi. Si u ndërlidhët me botuesen Berhami? Në rregullat e lojës të punës që ndjekin dhe profesionet e tjera, Ishte kryesisht një sugjerim i botuesës dhe më pas kur e mora librin në dorë, kuptova që ishte diçka e këndshme për të përkthyer. Edhe vetë kopertina është një përzgjedhje e këndshme. Kjo është kopertina originalit? Jo, është kopertina e zgjedhur nga botuesi. Po. Sillet si një rikrim, le të themi, i kësaj tematike. Ka diferenca me kopertinën origjinale? Ka si diferenca. Si e shikoni? Megjithë mua pëlqen kjo kopertinë, se ndonjëherë kusisht edhe çështje formati, në momentin që një lexues shkon në librari dhe e përzgjedh, është një kopertinë. Do ta pranoj pak dhe syri. Po, do ta pranoj dhe syri, edhe syri ka të sajën. Është kopertinë e lehtë dhe që është ndjellse, të shtynë ta përzgjedhësh. Është ngacmues. Po, madje edhe titulli është rrisjell në shqip ndryshe, titulli vetë librit. Në origjinal, kush është diferenca në origjinalin? Është The State We're In, gjendja në cilën ndodhemi. Po ndoshta do të kishte ndikim tjetër në shqip. Po, do kishte ndikim tjetër në shqip. Kështu që sillni tjetër. Ishte gjetje juaja titulli? Po, po. Së bashku ishte një këshill me redaktorin. Ti përshtatet shumë edhe për kthimin. Mund të gjejmë diferenca nëse lexojmë romanin në anglisht dhe nëse lexojmë në shqip, sepse sigurisht që është ajo frika e lexuesit por dhe e përkthyesit për të qenë të njësuar me temën origjinale ose me atë që lexojmë në gjuhën origjinale. Shpresoj që jo. Shpresoj që kryesisht jo vetëm përmbajtja, por edhe stili është të ruajtur, stili të rrëfyerit. Shpesoj që jo, ajo mbetet të lezuesit për të bërë një diferencë. Ka pak kohë, besoj që ka dalë në... Po, ka rreth 10 ditë. Pra jemi shumë shpejt, por besoj që ka filluar që të shijohet e të lexohet nga lexues të ndryshëm. Keni marrë ndonjë opinion apo është herët për të folur për këtë? Po, kemi marrë, është shpëndarë në gjitha libraritë të Tiranës dhe të rrethëve, mund gjendet lehtë. Kryesisht shitjet ato pritshmëritë kanë qenë pozitive, kanë qenë të frytshme. Ndoshta është edhe libri i duhur në stinën e duhur. Sigurisht është ajo përzgjedhja që shpeshherë kur godet botuesi është gjithë pozitive. Dhe deri tani pritshmëritë kanë qenë pozitive. Ju ka marrë shumë kohë në përkthim? Ka marrë kohën e vetë. Për shembull, kë quani ju kohën e vetë? Një punë disa shumë mujore. Shumë mujore. Po, më përpara një konsultim me review-t, konsultim me stilin e vetë autores, një proces njohje me autoren,
Ka markon e duhur. Ka markon e duhur. Ju është dashur që të, ju është dashur që të riktheheni si punon, si operoni përkthyes. Unë kryesisht zgjedh të njihem mirë me tekstin, pastaj të filloj përkthimin. Ka të përkthyes cilët e fillojnë më një herë. Varet sigurisht edhe çfarë libri ke në dorë sigurisht, ë. Më pas, mas I kaloj dora parë, natyrisht është dhe një leximi dytë, është një periudhë pauze, një periudhë ndoshta një javore për mua shkputje dhe pastaj një lloj rikthimi. Një pyetje pak profesionale, ju përkthyesit e rinj, sepse për sa I përket librit, hyni tek përkthyesit e rinj. Preferoni që të merrni këshilla nga përkthyesit e vjetër me përvojë, të cilët shpeshherë janë në një shkollë mirë për këtë gjë? Natyrisht, natyrisht. Po them se shkolla më e mirë është lexosh klasikët ose të lexosh përkthyes të vjetër, të shqiprimet e tyre, të mbashnime, të shikosh mënyrën e strukturën e fjalës, sintaksën që përdoret, them se kjo është shkolla më e mirë. Mirë, na kanë ikur minutat, besoj që shpresoj të jeni ndjerë mirë këtu në shoqërinë e shikuesve tan. Unë I falenderoj shumë që e sollët këtë roman në shqip për lexuesin shqiptar, që besoj do ta shijoj shumë. Dhe shpresoj të kemi dhe biseda të tjera bashkë në përkthime të tjera që ju do të bëni. Faleminderit edhe unë ju falenderoj. Faleminderit juve. Atëherë miq të Rreze Dielli dhe unë ju falenderoj për vëmendjen që ishim së bashku pranë hapësirën një libër për ju, ku sollën botimin më të fundit të shtëpisë botuese Pegi të lashe dashurie.